Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjellë një recetë për përgatitjen e reçelit të pjeprit, që ka origjinën prej kuzhinës portugeze. Për përgatitjen e këtij reçeli, unë do t'ju sugjeroja që të përdornit pjeprin i cili e ka ngjyrën e verdhë si në lëkurë, ashtu edhe brenda tij. Gjithashtu ju mund të përdorni edhe pjeprin i cili brenda tij ka ngjyrë portokalli. Në fillim, pjeprin do ta pastrojmë nga lëkura dhe nga farat. Pasi e kemi qëruar, pjeprin do ta ngrim në copa jo shumë të mëdha, edhe më pas do t'u hedhim sipër gjysmë lugë gjelle me krip. Në recetën origjinale përdoret më shumë krip, por unë e përgatita sipas shijeve të mia dhe mendoj që kjo sasi kripe është e mjaftueshme edhe nëse ju do të përdorni 2 apo më shumë pjepra. Kripa i hidhet pjeprit në mënyrë që të lëshojë sa më shumë ujë dhe që ngjyra e reçelit të bëhet sa më transparente. Pasi i hedhim kripën, pjeprin e lëm që të pushojë për 5 minuta dhe më pas ja derdhim lëngun që ka lëshuar dhe i shpëlajmë disa herë me ujë të ftohtë. Më pas e lëm pjeprin që të ullojë për disa minuta. Në fund pjeprin e hedhim në një tenxhere dhe i shtojmë 2 gota sheqer. Mbasi juve do t'ju duket shumë, por keni parasysh që në fillim i kemi hedhur pjeprit krip. Kjo sasi sheqeri që unë kam përdorur është vetëm për një pjepër. Por ju nëse dëshironi që të bëni më shumë, atëherë do të shtoni më shumë sheqer. E lëm pjeprin që të zjejë dhe në fillim i largojmë shkumën që krijon sipër. Më pas do ta lëm reçelin që të zjejë në temperaturë mesatare derisa të trashet sipas dëshirës suaj. Por keni parasysh që duke e trashur, her pas here do të duhet që ta trazoni në mënyrë që të mos digjet. Do të shikoni që gjatë zjerjes pjepri lëshon shumë ujë dhe ngjyra e tij është shumë transparente. Por ju nuk duhet të shqetësoheni, pasi në fund fare lëngu do të trashet dhe ngjyra do të ndryshojë. Disa minuta para se ta hiqni, i shtoni një lugë gjelle me limantoz ose lëngun e një kokre limoni. E lini edhe 2-3 minuta më shumë në zjarr dhe më pas e largoni reçelin nga zjarri. Kur reçeli është ende i ngrohtë, do ta hedhim në vazo dhe do ta mbyllim me kapak. Nëse dëshironi, i shtoni edhe karafil për aromë. Ky reçel shkon shumë mirë edhe me të ëmblat edhe me të kripurat. Unë shpresoj shumë që duke të pëlqyer receta ime që kisha përgatitur për ju sot. Nëse dëshironi më shumë receta nga unë, ju lutem mos harroni që të bëni like apo subscribe kanalin tim. Bashk do të dëgjohemi sërish në video të tjera. Deri atëherë, Zoti ju begatoft të gjithëve.